Profesori për studime europiane në Universitetin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, David Cannon, ka komentuar ndalimet e shtetasve të Kosovës nga policia serbe në kufirin me Kroacinë. Ai ka thënë se nuk ka dyshime se ndalimet dhe arrestimet e Serbisë erdhën si përgjigje ndaj votës për anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Nuk ka dyshim se veprimet e fundit të Serbisë janë përgjigje ndaj votës për anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Gjithashtu nuk ka dyshim se ato futen në serinë pafundme të provokimeve dhe ofendimeve të bëra nga Prishtina dhe Beogradi kundër njëra tjetrës, si pjesë e konfliktit për statusin e Kosovës, ka deklaruar Cannon. Kujtojmë se policia serbe pak ditë më parë arrestoi dhe zëvendës drejtorin e policisë së Kosovës, Dejan Janković, i cili u lirua vetëm pas reagimeve të shumta ndaj Serbisë. Sipas profesorit amerikan, fakti Janković është nga shtërpca, është i rëndësishëm ndaj dhe u arrestua, pasi Serbia e sheh atë si tradhtar. Shkak të përpjekjeve të tij për integrimin e serbëve në veri. Deja Janković është një objektiv i natyrshëm i zemërimit serb, një serb nga Kosova që po bashkunon për të integruar serbët atje në një shtet funksional. Fakti që ai është nga Shtërpca gjithashtu është i rëndësishëm. Shtrirja e Beogradit në jug të Ibrit është e kufizuar dhe mundësia për të ndaluar apo ngacmuar dikë prej andej, të cilin Serbia e sheh si tradhtar, duket se ka qenë një rast shumë i mirë për t'u lënë para pak ditësh pasdore, ka theksuar më tej David Cannon. Ai vlerësoi gjithashtu se ngjarjet e fundit kanë shtuar zhgënjimin ndërkombëtar, megjithëse sipas tij nuk do të ketë ndonjë veprim të rëndësishëm nga perëndimi. Zëdhënësit e SBA-ve dhe Europës po shprehin shqetësim, por nuk ka gjasa të ndodhë një veprim i rëndësishëm ndërkombëtar. Ngjarjet e fundit thjesht shtojnë zhgënjimin ndërkombëtar me incidentin e Banjskës, ndalimin e dinarit nga Prishtina dhe dështimin e vazhdueshëm të përpjekjeve për të imponuar të ashtuquajtën marrëveshje të Ohrit dhe dialogun e ngecur prej kohësh, i cili drejtohet nga Bashkimi Evropian dhe që supozohej të fillonte, ka theksuar eksperti amerikan. Kujtojmë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti e konsideroi si akmarrje të Serbisë ndalimin e udhëtarëve të mërkurën e shkuar në pikalimet kufitare në Serbi. Kjo sipas Kurtit është paralajmëruar dhe nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Ai ka theksuar se Serbia u akmor kësisoj një ditë pasi Kosova ka arritur të siguroj votat e mjaftueshme nga delegatët e shteteve anëtare të Këshillit të Evropës. Ish-ministri punëve të jashtme i Unionit Serbi-Malizi, tashmë shkrimtar Vuk Drashković, ka thënë se bllokimi i Kosovës për të bërë pjesë e UNESCO-s nga anë e Serbisë është bërë duke u bazuar në urrejtje dhe në pavërteta. Në një shkrim autorial të botuar në të përditshmen e pavarur serbe Danas, ai ka thënë se Serbia ka arritur dy fitore virtuale në politikën e jashtme, siç është ndalimi i Kosovës në UNESCO dhe vetoja e Rusisë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Për vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për gjenocidin në Srebrenicë. Megjithatë, sipas Drashković, njëkohësisht të dy ato janë humbje të mëdha për Serbinë. Sot Serbia nuk mund ta mbrojë trashëgiminë e saj në Kosovë, por kishat dhe manastiret serbe nuk mund të mbrojnë as nga shqiptarët. Ky është thelbi fushatës fituese kundër pranimit të Kosovës në UNESCO, para kush do kujdeset për trashëgiminë serbe? Askush. Fushata e shtetit serbis kundër anëtarësimit të Kosovës në UNESCO, e cila do ta kishte detyruar Kosovën të merrte mbi vete detyrime ndërkombëtare për të mbrojtur trashëgiminë fetare, historike dhe kulturore në territorin e saj, ishte luftënzitëse, e bazuar në urrejtje, në të pavërteta dhe gjysmë të vërteta, ka thënë Drashković në shkrimin autorial. Ai ka përmendur gjithashtu dhe etiketimet që presidenti serbu bën shqiptarëve të Kosovës, të cilët sipas tij janë të mallkuar, apo dhe ato të ministrit të jashtëm të Serbisë, Ivica Dačić, i cili thotë se Kosova është si ISIS. Sipas Drashković, këto deklarime, por dhe të tjera, se shqiptarët duan të përvetësojnë, t'i shpallin vendet e shenjta serbe si shqiptare, janë gënjeshtra të cilat shërbejnë për të nëzitur urejtje dhe histeri anti-shqiptare. Si pas ti, me trazirat e marsit të vitit 2004 në Kosovë, Serbia deshi të qonde mesajin se shqiptarët e Kosovës janë si të thuash genetikisht shkatërues të shënjtorve serb, dhe të cilat ata duhet i mbrojnë. Me gjitha ta, i tha se shumë shqiptar janë pasardhës të këtyre manastireve që Serbia i konsideron të vetat. Kështu thuhet dhe shkruhet, pavarësisht se 10 mijë shqiptar janë pasardhës të vojvodve të manastireve.
monastirit, familje dhe fiset fisnore të cilve për më shumë se 4 shekuj mbrojtën kishat dhe manastiret serbe, madje humbën jetën në mbrojtjet e tyre, ka treguar Drashkovic. Ndërkaq, duke folur në lidhje me rezolutën britanike në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për gjenocidin serb në Srebrenicë, ai tha se vetëja e Rusisë ndaj saj është një humbje, jo fitore e madhe për Serbinë, duke kërkuar nga Rusia që me veten e saj të mbrojë popullin serb nga vulja e gjenocidit. Presidenti Serbis, deshi apo jo, e identifikoi gjithë popullin serb me autorët e krimit të madh në Srebrenicë. Si vetoja ruse e Srebrenicës, ashtu dhe votimi për antarësimin e Kosovës në UNESCO, Drashkovic tha se e sollën Serbinë në konflikt me shumicën dërmuese të anëtarëve të Bashkimit Evropian, me të gjitha vendet e fuqishme të Perëndimit dhe me të gjitha vendet në rrethinat e saj. Ish presidenti sloven Borut Pahor, i cili synon pozitën që do të lërë emisari Miroslav Lajçak në gusht, ka treguar pikpamjen e tij se dialogu ka ngecur për shkak të mungesës së besimit dhe tha se ai ofron planin e tij për të rikthyer besimin e humbur. I pyetur se çfarë do të ndryshonte në dialog në rast se do merrte pozitën e synuar dhe ku e sheh zgjidhjen, Pahor është përgjigjur se nuk mund ta thotë këtë tani, por se është i interesuar për postin e dërguarit special të Bashkimit Evropian. Un kam vendosur të shkoj në atë proces dhe pastaj, nëse e pranojnë këtë vendim, do të tregoj dhe do të ofroj të gjitha referencat e mia, do të jap planin tim. Dialogu është në ngërç, ka munges besimi dhe ne duhet të gjejmë një mënyrë për të ecur përpara me besim më të madh, tha Pahor. Ai theksoi gjithashtu se pa progres në dialog, as Kosova dhe as Serbia nuk mund të arrijnë asgjë në një të ardhme të afërt dhe të sigurt. I pyetur nëse është e mundur që i gjithë Ballkani Perëndimor të jetë në Bashkimin Evropian në vitin 2030, ai pranoi se ndoshta nuk është e mundur, por pa optimizëm as viti 2050 nuk do të jetë një vit realist. Optimizmi që ka ekzistuar në vitin 2004 nuk ekziston më. Prezantimi im në takim kur thash se viti 2030 do të jetë viti kur vendet e Ballkanit do të futen në Bashkimin Evropian nuk u mirëprit me Eduard Torkitje, sepse askush nuk beson se as BE-ja dhe as vendet e rajonit nuk do të jenë gati në vitin 2030. Por nëse vazhdojmë kështu, atëherë rajoni nuk do të jetë në Bashkimin Evropian as në vitin 2050, dhe koha po ikën, tha Pahor në Lubjan, ku instituti i tij Miqtë e Ballkanit Perëndimor organizon një konferencë për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Le të mos bëjmë shaka, ne jemi përgjigja për ruajtjen e paqes, stabilitetit dhe mirëqenies së njerëzve në këtë pjesë të Evropës. Vetëm zgjerimi i Bashkimit Evropian është një garanci e qëndrueshme e paqes dhe sigurisë, potencoi Pahor.